Ju përshëndes, mirë se vini në lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Do të njemi me disa për informacioneve më kryesore. Në zonën e plazhit në Durrës ka nisur punimet në pallatet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Një prej tyre është inspektuar paradite nga kryeministri Rama. Në rrjetet sociale, kreu i qeverisë thotë se rindërtimi i tyre është financuar nga vetë ndërtuesit dhe të miratuara sipas standardeve të Eurokodit. Pasi ka parë nga afër gjendjen e banorëve të prekur nga tërmeti 26 nëntorit, kreu i opozitës Lulzim Basha në zonën e Krujës i ka bërë thirrje qeverisë që të shpërndajë fondin e strehimit. Ai foli për dështim në menaxhimin e situatës nga qeveria. Lulzim Basha ka vijuar akuzat në adresë të qeverisë se ka dështuar në menaxhimin e situatës pas tërmetit të 26 nëntorit. Është korrupsion. Mos me harë ndim njerëzve, është krim dhe korrupsion. Kurse ndarja njerëzve në të nënës e të njekës, është krimi më i shëmtuar. Që tregon që këta kanë marrë fund. Këta vetëm qeveri nuk janë më, as ban nuk janë më. Këta janë të pa shpirt. Gjatë takimeve që pati me banorë të fshatrave Tarin, Mallkuç e Bubq, kreu i opozitës kërkoi shpërndarjen e menjëhershme të fondit për strehimin e familjeve të prekura nga tërmeti. Po ta kishin marrë këtë punë seriozisht, dy gjëra i kishin bërë. E para punës. Çadrat në fillim janë të pashmangshme. Mas kësaj merrin masa për strehim të përkohshëm me kontenjer. Dhe pastaj paret në dorë në bazë dëmit që ju t'i ndërtoni vetë, se përndryshe nuk i diret kësaj pune. Zgjidhje për banorët e zonave rurale, shtëpitë të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti, për Lulzim Bashën është anullimi $150 milion, të parashikuara në buxhetin e vitit 2020 për koncensione e PPP. Kam një muaj që i them hiqja lekët e oligarkëve. Mjaftojnë ato me zgjidh problemin në gjithë zonën rurale dhe pjesë më të madhe të zonës urbane të goditur nga tërmeti. Akuzat i vijoi edhe në adresë të ministrit Ahmetaj. Një qeveri që është damkos si qeveri hajdutësh dhe e merr krye hajdutin, ma bën ministër. Pse e bën? Çfarë do të thonë? Që ti do vjedhësh mbi rronaret e tërmetit. Sipas kreut të opozitës, një muaj pas tërmetit, shumë prej banesave në fshatra janë kifikuar nga ekipet e inxhinierëve në terren. Nga 1 janari, 472 shërbime publike do të ofrohen vetëm online. Në prezantimin e projektit, kryeministri Edi Rama tha se kjo është një fitore për qytetarët, të cilët sorolateshin nga një sportel në tjetrin. Për 472 shërbime publike nga 1 janari do të mund të aplikohet vetëm online. Kryeministri Edi Rama e cilëson si revolucion digitalizimin e tyre, por më së shumti një fitore të qytetarëve në luftën e gjatë të sorollatjeve sportel më sportel. 14 dokumenta që i bie që qytetari duhet shkojë në 14 palë sportele. Revolucioni që bën ky sistem i ri është që të gjitha këto nuk i kërkohen më qytetarit. Unë qytetari Edi Rama aplikoj dhe unë kam vetëm këto që janë të mijat. Librezën e punës, vërtetim page dhe diplomën e shkollës lartë. Gjithë pjesën tjetër që deri sot është e imja dhe që merret brenda shtetit, vetë shteti duhet ta sigurojë. Në zyrat e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, prej javësh ka nisur trajnimi i punojësve të administracionit. Trajnimi ka në fokus që këta punonjës të jenë gati të ndihmojnë qytetarët edhe bizneset që të aplikojnë vetë në platformën Albania për të marrë shërbimet. Digitalizimi i 472 shërbimeve është vetëm faza e parë. Deri në fund të vitit, numri i aplikimeve dhe shërbimeve që do të merren vetëm online do të jenë 1261 nga 1384 të tilla. Tani do të flasim për zhvillimet në Kosovë, ku fituesi i zgjedhjeve Albin Kurti ka refuzuar 2 ftesat e bëra nga presidenti Hashim Thaçi për formimin e qeverisë së re me argumentin se ndodhej jashtë vendit. Por dje në mbrëmje ai ka qenë në Prishtinë ku ka komentuar dhe 2 ftesat e bëra nga kreu i shtetit. Për më shumë, ndjekim Blerta Dalloshi Berisha. 2 herë radhazi gjatë ditës, Albin Kurti ka refuzuar ftesat e presidentit Hashim Thaçi për të takuar për të konsultuar rreth mandatit për qeverinë e ardhshme. Në ftesën e parë që ishte bërë Kurtit për orën 13:30, ky i fundit ishte arsyetuar për afat të shkurtër kohor dhe së është jashtë Prishtinës e nuk ka mundësi të takohet. Më pas një ftesë tjetër kishte arritur në zyra televizijës vetëvendosje për një takim në orën 20. Edhe kjo ftesë u refuzua. Ju faleminderit për 2 ftesat e sotme që të takohemi. Ftesa këto që fillimisht publikoheshin nëpër portale, pastaj mbërrinin në zyrën tonë. Sot isha jashtë vendit. Nuk mund të vija sonte. Për të konsultuar për caktimin e mandatit për formimin e qeverisë, takohemi gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë po ju shqyrtoj këto nene që i keni përmendur në 2 letrat tuaja.
por Albin Kurti u shfaq në ahengun që LVV kishte organizuar me gazetar në orën 18 për festat e fundvitit. Ai tha se agjenda e figurave shtetërore është e ngjeshur dhe takimet nuk duhet të organizohen sot për sot. Agjenda e figurave shtetërore është shumë e ngjeshur dhe ne nuk mund të bëjmë takime sot për sot. Natyrisht që ne do të takohemi për konsultime lidhur me qeverinë e re. Prej kohës kur emri i propozohet kuvendit, kandidati për kryeministër ka afat 15 ditë të paraqes përbërjen e qeverisë para kuvendit të Kosovës dhe kërkon miratimin nga ana e kuvendit. Nëse përbërja e propozuar e qeverisë nuk merr shumicën e votave të nevojshme, atëherë në bazë të kushtetutës presidenti brenda 10 ditësh emëron kandidatin tjetër sipas të njëjtës procedurë. Nëse asherën e dytë nuk zgjidhet qeveria, atëherë presidenti i Kosovës shpall zgjedhjet e reja. Në njoftimin e zyrës së BE-s thuhet se Kosova duhet të formojë sa më shpejt qeverinë e re në mënyrë që të ecë përpara në zhvillimin e saj ekonomik dhe shoqëror, mbi sundimin e ligjit dhe në agjendën e saj evropiane. Nga Kosova shkojmë në Maqedoninë e Veriut. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski propozohet nga partia në pushtet LSDM si kryeministër i qeverisë teknike. Emri i tij është vendosur pas mbledhjes së kryesisë së partisë mbrëmjen e djeshme. Pritet që me një emër për postin e kryeministrit të dalin edhe partitë opozitare. Sot është lajmëruar një takim mes kryeministrit Zoran Zaev dhe liderit të opozitës Mickoski. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti ka kërkuar shtyrjen e datës së zgjedhjeve të përcaktuara të mbahen më 12 prill. Akuzat e opozitës për integritetin e prokurorëve të SPAK kanë sjellë edhe reagimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i cili thotë se ata janë verifikuar jo vetëm për të kaluarën, por edhe për lidhjet aktuale. Por për Partinë Demokratike, reagimi i KLP-s është mashtrim. Pas akuzave të Partisë Demokratike se kreu i ri i SPAK-ut Arben Kraja ka qenë hetues i periudhës së komunizmit, ku ka marrë pjesë në procese politike, dhe se prokurori Altin Dumani ka zhvilluar takime me deputet Partisë Socialiste. Ka ardhur edhe reagimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Përmes një deklarate, KLP-ja sqaron se e kaluara e të gjithë prokurorëve të SPAK-ut është verifikuar imtësisht. Ata janë padyshim njerëzit më të kontrolluar e të testuar në Shqipëri. Madje kalimi i këtyre testeve ka qenë një parakusht për të marrë pjesë në garën e organizuar nga Këshilli për përzgjedhjen e prokurorëve të prokurorisë së posaçme. Mëtej prokurorët e SPAK janë përzgjedhur midis shumë të tjerëve në një proces konkurrues dhe transparent. Pretendimet që ngrihen nuk janë ligjore, por mendime të cilat në asnjë rast nuk mungojnë në diskursin publik. Por Selia Blu e cilsoi mashtrim deklaratën e bërë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. KLP kishte detyrimin të informonte opinionin publik nëse Arben Kraja, drejtuesi SPAK, ka qenë ose jo hetuesi i regjimit gjakatar komunist para viteve 1990 në gjyqe politike. KLP ka detyrimin të informojë opinionin publik nëse Altin Dumani, prokurori SPAK, është apo jo personi në foto i raportuar nga media që një ditë përpara se KLP e partisë të votonte drejtuesin e SPAK, kërkonte mbështetjen e përfaqësuesit të Partisë Socialiste Ulsi Manja. Demokratët kërkojnë që prokurorëve të cilëve u është vënë në dyshim integriteti, pavarësia dhe panshmëria, duhet të sqarojnë pozicionin e tyre duke vlerësuar edhe mundësinë për të hequr dorë nga përbërja e SPAK-ut. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla i ka kërkuar SPAK të hetojë dhe çështjen e privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes për çekët e ÇEZ. Kuvendi është drejtuar me një kërkesë gjykatës së Tiranës që dosja ÇEZ, që po gjykohet prej afro 4 vitesh, t'i kalojë për kompetencë SPAK-ut. Kur kemi gjykatën speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kjo çështje duhet t'i takojë kësaj gjykate. Mendoj që nuk ka nevojë për dyshime, sako që kjo është çështje që tashmë duhet gjykuar nga një gjykatë ku besimi i publikut është më i lartë. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla akuzon organet e drejtësisë për zvarritjet e hetimit dhe gjykimit të kësaj çështjeje. Prokuroria nuk ka kryer asnjë veprim hetimor. Nuk mund mjaftohet prokuroria thjesht me vetëm me faktin që ka dërguar letër porosi në Kosovë, ku mendohet se gjendet dëshmitari apo i akuzuari Nuel Kalaj. 4 vite më parë, mazhoranca socialiste ngriti një komision hetimor për çështjen e privatizimit të kompanisë operatorit të sistemit të shpërndarjes së energjisë nga kompania çeke ÇEZ. Raporti i këtij komisioni, i cili u votua me 74 vota, ngrinte akuza për abuzime dhe afera korruptive për një sër zyrtarësh të lartë të qeverisë së Partisë Demokratike.
Rreth të gjata në të gjitha pikat e aplikimit për pasaport dhe kartë identiteti, qytetarët ankohen se presin me orë të tëra në kushte krejtësisht të papërshtatshme. Dhjetor i ka rritur kërkesën për dokumentat e rinj elektronik. Thuaj se në të gjitha zyrat e aleat, ku kryet aplikimi për pasaport biometrike dhe kartë identiteti, ka fluks qytetarësh. Në Kamës, aplikantët ankohen se kanë kaluar mbi 3 orë në radhë. Sa pritet në radhë? Për 3 orë, e në unë jam e perume. Pinë 4 mjesë rritu njëzë në radhë, është gjinafë, është turp. Hapër në kision, lekën të morë për shtetit. Në radhë me orë të duhet të presësh jo vetëm për të aplikuar për dokumentat elektronik, por edhe për të marrë kartën e identitetit, e cila shpërndahet në të njëjtën zyrë. Kam 1 orë i gjysëm që presë në radhë këtu. Ka banë 2 orë. Edhe vetëm për me marrë, kam dërzu kuponin në të më njëri. 2 orë i gjysëm. Sa sportele ka brenda? 1 ishte për të marrë kartat. Po për aplikim? 3. Orëve të pritjes nuk ju kanë shpëtuar as fëmijët e vegjël dhe gratë shtatzëna. Ka një orë kam, s'kam shumë. Po, edhe fëmija është për të aplikuar? Po. Unë tani kam marrë, po nuk kom lejen të himrene. Pse? Thonë nuk i dërzojmë tani ato kartat, unë vetëm kisha për ta marrë. Prit, po jashtë, tani që bëjmë të thigja. Të duhet karta? Më duhet, sepse jam mujtë në 9 dhe nuk hinte në punë pasaporta. Veçardhja e migrantëve, fluksi në rritje për pasaportë dhe kartë identiteti, ka ardhur edhe si pasojë e përfundimit të afatit 10 vjeçar, që nga nisja e procesit të dokumentave të parë elektronik. Një argjendari është grabitur në orët e para të ditës së sotme në qytetin e Korçës. Vjedhja është konstatuar nga pronarja e cila ka gjetur qepenin dhe bravën e derës të dëmtuar. Grabitja është kryer nga 2 persona të cilët kanë qenë të maskuar. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë, por nuk ka arritur ende të identifikojë autorët. Grabitësit kanë marrë të gjitha bijuteri që ndodheshin të ekspozuara në vitrinë, vlera e të cilave llogaritet në disa milion lek. Gjykata ka dënuar me 500.000 lek gjob ish kryeministrin Sali Berisha për shpifje ndaj kryeministrit Rama. Në tetorin e para një viti, Berisha shkruante se institucionet e Bashkimit Evropian janë deklaruar kundër hapjes së negociatave për shkak të familjeve mafioze Rama Xhafa dhe Balla Tahiri. Zyra e ish kryeministrit Berisha reagoi duke thënë se vendimi i gjykatës është i motivuar politikisht. Qeveria ka nisur aplikimin e standardeve të reja të cilësisë së karburantit që shitet për konsumatorët. Ilir Betja, zëvendës ministër i energjisë, thotë se kontrollet sa i përket cilësisë do të vijojnë edhe vitin e ardhshëm, ndërkohë që planifikohet edhe rritja e prodhimit të naftës vendase. Qeveria ka vendosur standarde të reja sa i përket cilësisë së naftës që tregtohet për konsumatorin në pikat e karburantit të vendit. Sasia e lëndëve ndotëse në mjedis që lëshohen nga djegja e karburantit edhe në rastet e shkeljes nuk e kalon shkallën 2% më shumë se norma e lejuar. Në një intervistë për televizionin Klan, Ilir Betja, zëvendës ministër i energjisë, thotë se kontrollet në karburante por dhe në kompanitë e shumicës do të jenë në fokus të punës së Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë edhe gjatë vitit të ardhshëm. Konsumi i karburanteve nga ana e mjeteve, automjeteve, është ndotja më e madhe në sasi që ndodh në mjedisin shqiptar. Kjo reformë jo vetëm sa do të rregullojë legjislacionin, do ta përshtas atë me standardet e këtij legjislacioni me ato të Bashkimit Evropian. Për vitin 2020, qeveria synon që të rritë prodhimin e naftës vendase, duke rritur kështu dhe investimet për kompaninë publike Alpetrol. Ky do të jetë edhe një test nëse kjo firmë do të vazhdojë të mbajë prodhimin apo do të lihet vetëm si një njësi që menaxhon marrëveshjet hidrokarbure. Mbasi të jetë riformatuar për të menduar se mundet Alpetroli të futet në aktivitete eksplorimi apo jo. Muajt në vijim pritet që të nisë edhe prodhimi në vendburimin e naftës të njohur si Shpiragu 3. Janë shpuar 3 pusesh duke u shpuar dhe Shpiragu 3, të konfigurohet rezerva dhe presim shumë shpejt që ata të jenë në prodhim. Njëkohësisht me punimet në zonat aktive do të nisë edhe kërkimi i naftës në bllokun e Dumres, kur vetëm për vitin e ardhshëm mendohet të injektohen $46 milion investime. Gjasht ton kokain janë kapur në Uruguay, vlera e së cilës llogaritet në $1.3 miliard. Kjo është sasia më e madhe e drogës së kapur ndonjëherë në këtë vend. Uruguay ka sekuestruar 6 ton kokain, sasia më e madhe e drogës e kapur në historinë e vendit të Amerikës së Jugut. Sipas autoriteteve vendase,
4.4 ton u kapën në portin e Montevideos. Droga ishte fshehur në 4 kontenjer me miell soje me destinacion kryeqytetin e Togës, Lomé në Afrikë, kurse 1.5 ton të tjerë u gjetën më vonë në një fermë pasi u bastis nga policia. Pronari i saj bashkë me djalin dhe 2 punëtorë u arrestuan. Autoritetet nuk dhanë detaje se nga vinte droga, por vlera e saj në tregun evropian do të kapte shifrën e 1.3 milion dollarëve. Dyshimet ishin ngritur nga fakti se firma e eksportit nuk kishte transportuar miell soje në të kaluarën dhe ky produkt nuk konsumohet masivisht në Afrikë. Uruguaji është duke u përdorur gjithnjë më shumë si pikë tranziti për të trafikuar drogën nga Amerika Latine në Afrikë me destinacion final vendet europiane. Mediat lokale raportojnë se 1/3 e kokainës së konsumuar në Evropë kontrabandohet nëpërmjet Afrikës. Në nëntor të këtij viti, në të njëjtin port në Uruguay u sekuestruan 3 ton kokainë. Lodrat janë dhuratat e preferuara të festave të fundvitit. Në dyqanet Jumbo thonë se klientët janë të tërhequr edhe nga artikujt për dekorimin e shtëpive. Festat e fundvitit vijnë bashkë me dhuratat. Atmosfera festive në rrjetin e dyqaneve Jumbo ndihet më shumë se kudo tjetër. Fëmijët janë ata që i gëzojnë më shumë festave dhe zgjedhin lodrat e tyre të preferuara mes larmishmërisë që ofron Jumbo. Një makinë me tekelomant. Njërën për vete dhe njërën për dajen. Gjithmonë këtu vim ne, bëjmë dhurata. Të Jumbo blem një lodër. Nuk jetojmë këtu, po kur vim na pëlqen se është edhe lirë. Po edhe mirë, fëmijët kënaqen. Disa mbulesa, tavoline që sjellin atmosferën e festës, në një qiri dekorativ që do ta vëmë në mes të tryezës, edhe disa lodra për fëmijët që do t'i sjelli babagjyshi vitit të ri. Shumë personazhe publike janë bashkuar nismës së Jumbos për të surprizuar këtë fundvit edhe dikë që nuk e pret. Gama e produkteve për dhurata është më e gjerë se asnjëherë, duke filluar nga lodrat e shumëllojshme, me çmimet më të mira e deri tek dekoret e produktet festive të pozicionuara pranë këndit sezonal. E ndërkohë, babagjyshi do vijojë rrugtimin e tij në Jumbo, duke sjell argëtim për të gjithë fëmijët e duke na kujtuar që këtë fundvit të ndajmë shumë lumturi e t'i bashkohemi nismës së Jumbo për të surprizuar edhe dikë që nuk e pret. Jumbo është pjesë e grupit Balfin, grupi më i madh dhe inovator i investimeve në Shqipëri dhe një ndër më të mëdhenjtë në rajon. Rrjeti i dyqaneve Jumbo ndodhet në Teg, QTU, Fier, Shkodër dhe Durrës. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.